Pas një val akuzash të hedhura nga opozita në drejtim të forcave të armatosura për implikim në trafikun e drogës, ka detyruar shërbimin informativ shtetëror që të reagoj. Kreu i këtij institucioni, Vishwaja Zili, ka mohon të ketë prova për përfshirje të forcave të armatosura në trafikun e lëndëve narkotike, duke u shprehur i shqetësuar për spekulimet mediatike dhe politike sipas tij, lidhur me informacionin e klasifikuar të këtij shërbimi. Në një reagim për mediat, kreu i institucionit të shërbimit informativ shtetëror thekson se ky informacion nuk përmban fakte të vërtetuara nga vetë shërbimi informativ shtetëror për implikimin e forcave të armatosura në trafikun e drogës. Puna e shërbimit informativ shtetëror është të përcjellë autoriteteve të larta në formë të klasifikuar informacione jo vetëm mbi çdo fakt të vërtetuar, por edhe mbi çdo dyshim të arsyeshëm që gjykohet se mund të vlejë për të ndaluar apo parandaluar fenomene ose ngjarje të rrezikshme për sigurinë e vendit, shprehet Vishwaja Zilika. Gjithashtu, shërbimi informativ shtetëror u bën apel mediave dhe politikës që për interesat e ditës të mos dëmtojnë punën e institucionit dhe interesat e vendit, duke siguruar publikun se informacioni në këtë rast nuk lidhet me përfshirjen e asnjë strukture shtetërore, si dhe duke u kërkuar organeve të drejtësisë të vendosin para ligjit burimet e dekonspirimit të informacionit të klasifikuar. Akuzat për përfshirjen e forcave të armatosura në trafikun e lëndëve narkotike është kthyer në një debat të fortë mes mazhorancës dhe opozitës, ku kjo e fundit ka hedhur akuzat të përditshme.